Në seancën e mbylljes së legjislaturës së 9, kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi mbajti fjalimin e fundit si krye parlamentar. Para deputetëve ai përkufizoi këtë legjislaturë si kantierin e madh dhe produktiv të ligjbërjes. Ishte legjislatura e zbatimit të reformës së drejtësi, ishte legjislatura e kryerjes së reformës zgjedhore dhe avancimit të reformave mjaft të rëndësishme, ishte legjislatura që ngriti në nivel të ri dhe bashkohor të funksionit kontrollues dhe monitoros të Kuvendit të Shqipërisë. Ishte legislatura e përballimit të një sfide të madhe globale të pandemisë COVID-19, ishte legislatura e përballimit të pasojave të tërmetit të 26 nëntorit 2019. Këto viti Kuvendi u përfshin në reforma të rëndësishme dhe zbatimin e tyre, të cilat shtruan udhën e ecjes përpara në integrimin evropian. Kryeparlamentari tha se nëse vite më parë Bashkimi Evropian me të drejtë i ka tërhequr veshin Shqipërisë, sot mungesa e nisjes së negociatave për anëtarësim nuk varet nga performanca e Shqipërisë. Shqipëria ka pasur dhe ka vetëm një plan A për të ardhmen e saj dhe ky destinacion është Bashkimi Evropian. Para disa vitesh vonimi apo bllokimi i agjendës sonë evropiane ndodhte nga që Bashkimi Evropian kishte objeksione realiste për standardet tona. Sot pengohemi thjesht nga kërkesat ekzagjeruara që nuk kanë të bëjnë me standardet dhe reformat, por me kapriçot e ndonjë prej vendeve të Bashkimit Evropian. Gramoz Ruçi nuk do të jetë më pjesë e politikës. Ai shfrytëzoi këtë seancë të falënderoj të gjithë bashkëpunëtorët dhe kundërshtarët në aktivitetin politik në 3 dekada. Për rreth 3 dekada në këtë sallë, 16 vjet i kam kaluar në mazhorancë dhe 14 vjet në opozitë. Në Kuvendin e Shqipërisë kam ardhur si shërbys publik dhe kam shërbyer me përkushtim dhe me integritet. Nëse nuk kam bërë më të mirën që prisin qytetarë shqiptar në unë, kjo ka ndodhur jo se nuk kam dashur dhe asë se nuk kam ditur, por nuk kam mundur. Madje do të thoshja, të gjithë bashkë s'kemi mundur.